Lutje të veçanta pas çdo namazi, dreka, yleja. Nuk ka zot tjetër përveç Allahut, të madhit, të butit. Nuk ka zot tjetër përveç Allahut, zotit të arshit të nderuar. Falënderimi dhe lavdërimi takojnë vetëm Allahut, zotit të botëve. O zoti im, unë të lutem ty me detyrimet e mëshirës tënde, me mbrojtjen e faljes së mëkateve që ti bën. Të kërkuj pasuri nga çdo mirësi dhe shpëtim nga çdo mëkat. O Zoti im, për të mirën time mos lër asnjë mëkat nga mëkatet e mia pa e falur, asnjë shqetësim pa e larguar, asnjë sëmundje pa e shëruar, asnjë tëmet pa e mbuluar, asnjë furnizim pa e dhënë me bollëk, asnjë frikë pa e zëvendësuar me siguri, asnjë të keqje pa e mënjanuar dhe mos lër pa plotësuar asnjë nevojë nga e cila Ti je I kënaqur dhe në të cilën ka mirësi. O më I mëshirshmi I mëshiruesve, plotësoj këtë lutje, o Zoti I botëve. Në Allahun jam lidhur, në Allahun kam besim dhe në Allahun jam mbështetur. O Zoti im, nëse mëkatet e mia janë të mëdha, Ti je më I madhi. Nëse tejkalimet e mia janë të mëdha, Ti je më I madhi. Nëse kopracia ime është e vazhdueshme, Ti je më bujari, o Zoti im, fali mëkatet e mia të mëdha me faljen tënde të madhe, fali edhe te I kalimet e mia të shumta me atë që duket nga bujaria jote, mposhte kopracin time me mirësinë e bujarisë tënde. O Zoti im, të gjitha mirësit që ne kemi, ato janë vetëm nga ana jote, nuk ka Zot tjetër përveç teje, ty të kërkoj faljen e mëkateve dhe vetëm para teje pendohem.